A e lodh apo? Pa edhe pa lodh, jo babës. Ju çka banët? Valla që. Pas në dalë me kry naj puna. O, dolëm pak. Vetëm me thonë, si të keni konë, mujsh edhe qëto me pastru pak e me i hek për që thonë, i kam një dy llafe mandej me juve. Na ne o baba ne qysh thush ti, punë, po, e di që na punë t'i krym, qysh o mas mire, qysh na thush ti. Ngoni këto. Edhe mirë që ardhët se bash pata me ju thonë diçka. Puna hallall, edhe e drejtë, e ban njerin pasun. Punë me hile e me zullum, kurrë hajrin nuk ja shifni. Ja, bo, qysh na thush ti, na qashtu e bojna. Ti e di që gjithmonë kena ngu aty. Po najherë, babë, nuk bën bash punëve me drejtësi, më jëmë shumë. Në ditë sotit, mos lë drejtësi. Ka ardhë një farë kohe, dashte, s'dashte, belen n'shpi po ta binë. Ngo këto, djali babës. Ju kshyrne udhën e drejtë. Se po nuk i hyna në hak dikujt. Kurkush kudreten nuk ta bjen belan te dera. Po edhe me ndodhë kjo. E kudreten dikush të hyn hak, e të ban problem konak, veç keni durim. Se herë do kur do, drejtësia ka me ardhë në vend vet. Po e leja bab këtë llavin tem se ky fol ka njerë qështu kotrum, po p'i krym na qëto punë, se qështu ushte na gjithë ja bujmë. Baba, di çka? Hin ti mrena e na p'i krym qëto punë. Hajde, baba. Hajde, çu ka dale. Hani, baba, hani. Na me që palojmë që aty, do e do bërllog e gjek, me... Aj, aj. Hani, baba, se nuk ka shumë aty po, pastoni edhe... Po, që të ose... Oh, ka më naj... Ti më lojna mos na i zë bura. E o more zot, sa ma shumë që po kalon koha, qaq ma shumë po më hypi inati. E zemra, zemra guri po më bëhet, po më terrohen sytë. Nisna tash e këtij far Dautit me ja qenis ballin me një plumb. Atij i paska mbet me na kërku drejtësi. Ka mojt, ka mojt me mshel gojën kur hyna në mexhe. Atij kojshisë, po jo zotni Dauti, mole shpejt me shku në hyqmet e me m'lajmëru. O, po haj Daut, se qe besa dakikin, s'ka me ta fol për këtë punë. Shkun shumë vjet shkun. Po ky hasmi me sa e njof une nuk bahet rahat kurrë. Herë do kur ka me ma turbllu ujin. E njoh shumë mirë këtë pis une. Me sa mendojke kojshisë me i hy n'mexhe, me i hy n'hak, edhe i met hatri pse shkova unë e lajmërova në qimet. E, more zot, more zot. Po, ma mirë është unë m'u çu e me shku deri te plaku i urtë i katunit. Shof shka po më thotë e shka po më udhëzon ai. Në dorë të Zotit. Ah, mër Daut. Ah, mër Daut pisi. Për këtë keqe që ma bone, tash do të më hakmirë. Po nga t'gjitha o plaku i urtë. Po t'gjitha. Po, çfarë e mirë t'paska pru. Drejtën me thonë, as e mirë e as e keqe. Unë e di që jeni familje e urtë edhe jeni në udhë të Zotit. Po sa e njoh unë Dautin, kjo ardhja jote në konak tem, nuk p'i vjen era mirë. Jo kot thojnë edhe plaku i urtë i katunit. Mirë që p'e din. E njoh unë mirë katunin tem. Kur nuk shkon diçka mirë, e nuhas menjëherë me kohë. Besa, qashtu është. Po jam ardhë te ti për me marrë vesh diçka dhe me u këshillu. Po, hajde fol Daut. Nuk e di a po të kujtohet një farë Bespremi. I katunit tjetër. Kur dashti atij kojshisë me i hi n'mexhë me i hi n'hak. Edhe unë e shkova si dëshmitar aty, se m'u dhembt ai kojshia atij, pse me i hi n'hak? Po ai si duket e kish edhe forcën ai, Bespremi. E drejtën me thanë, shkova edhe një qimet edhe e lajmërova. E që sa vjet u ban, ai mendën hala e ka te qajo hisja. E herë kur do, unë ja njof trunin atij. Ai ka me ardhë edhe ka me ba problem n'konak. A e ki fjalën për Alin, Alin e katunit tjetër? Po, po. Bash ai Alia është. Edhe qysh thash, ai kurrë nuk bëhet rahat pa me ardhë te unë me marrë hak. Për besë mirë e ke. Pas mu, s'më paska shku menja te ai. Po, e kam di se asht qen i biri qenit. Për qëta edhe erdha te ju me më këshillu shka me bo. Se Ai zihet qenit besë qaq Alisë. Godat. Hakmarrja është një zjarm që nuk nalet. Po ti nuk duhesh me ndjek rrugën e tij. Ti duhet ta rujsh durimin. Faleminderit o plaku i urtë. Që besa të paça ngu. Po, hajde meqë me të mira e të eci unë edhe te shpia se kam edhe punë tjera. Ani, ani. Veç, mos harro këto fjalë që t'i thashë. Faleminderit. Gru, a po të kujtohet para do vjetëve një farë probleme që e patëm me atë Alinë, atë katunit tjetër. Na nuk patëm problem me atë. Po ai pat hi n'mexhe një farë katunarit vet e dojke me ja marrë hisën atina. E unë pata shku aty si dëshmitar, i lajmërova një qimet që mos t'i hynë kudreten atij katunarit tjetër në mexhe në hise, mos me ja marrën. Nuk e di sa po të kujtohet kjo kohë. Po po, po e di jam, po ai me neve s'ka asnjë problem. Ai problem ka pas me kojshijen për një tokë. Po de po, bash ashtu u kon edhe, ki drejt po. Për mos me hi n'bela mes veti ato katunarët atje, edhe e pashë që Alia shumë gabim e kishte. Shkova te qimeti edhe i lajmërova që ne ta zgjidhim këtë punë me shtet. Ama Alia si Ali, kryt mend keq e ka pas gjithmonë. Unë dojshna në atë kohë veç drejtësinë me çu në vend, që mos t'i hi atij katonarit vet në hak. Po me sa e njof unë Alijen, qaq sa i zihet besë qenit, qaq Alisë. Edhe jena me fmi. Ashtu më shku menja, her do kur ai ka me ardhë këtu edhe ka me na hakmarrë neve. Që besa mirë të paska shku menja. Po bajagi kohë ka kalu nashta edhe e ka harru e s'mirret me këto punë mo. Jo gruja. E njoh fort mirë Alinë unë. E di dhe qysh merr frymë ai. Edhe qarja? Drejtën me thanë, që sa natë nuk jam tu ba gjumë rahat. Edhe e menova mirë e gatë këtë punë edhe shkova deri te ky plaku i urtë i katunit. Thash shof çka po më thotë ai. Edhe, çka tha plaku? Më tha, hakmarrja është si zjarm që nuk nalet kurrë. Ruje gjithmonë durimin. Edhe mos e njek kurrë rrugën e hasmit. E boll mirë të paska thonë. He, more zot. Po i durushëm është ky baba jonë. Mos t'isha konë lkurtina, e kisha marrë pushkën edhe drejt në shpi t'hasmit kisha shku, edhe i kisha vra atë Alinë. O vlla, mos ban be kështu. Ti a po menon që hakmarrja me hakmarrje kthehet? Deri kur me marrë fund kjo punë? Kurrë, asnjëherë? Derisa të farohet krejt shpia? Valla edhe baba është ka e duron shumë. Kudretem pa pikë faje. Me t'ardhë hasmi në konak. Edhe mos me të lanë rahat, Valla edhe kanuni nuk e duron këta. Po ngoje vllaun ça po të thotë. Kjo punë me e hajrit ka me dalë. Edhe ai vlla është pak si baba. Se të ma kish mbrojt pak shpinën, hasmi sot ish kon i dekt. Po dhe baba hiç s'ka faj. Ai veç se e ka mbrojt kojshinë e vet. Mos me ia marr hisën ky far Alia. Po durim o vlla, se kjo punë ka me dalë selamet. Mirë motër, mirë. Po durojmë edhe pak, derisa të pshtetem për muri. Se edhe durimi e ka kufinin e vet. Qëtu e paska bukën. Ha, mërdatë. Mërdatë pisis. Bukën e më të bëtit. Pashtë ku më ta qumë. Pa bukë i me metë. I një pa të kallzoj. Që kjo është veç fillimi. Se ki me po. Ki me po kush jam unë ti. Veç prek me mecet. Da, baje që tash ti pes. Të qenit kurrë nuk i zihet besë, bre. O, Ali qeni, bre. Ali! He burr, ça kish kris jashtë? Ça kish kris a? Qaty ku m'shkojke menja dhe qështu dol. Alia i katunit tjetër, a? Alia, bash Alia. Gru që besa nuk jam tu dit ça me bo me atë njeri mo. E shko prap te ai plaki i katunit, e kallzoj që Alia po të bon probleme, e s'po të le rahat. Që besa mirë e kije. Mirë e ki se durimi ka fundi e kam mo. E të shof shka po më thotë e shka po më zonë ai. Shka ki, Daut? Nuk je tu bo rahat hiç. Bash qështu është. Po drejtën me thonë, zemra më thojke mos me u nis, po mendja edhe kamt më çojshin vetë me ardhë te ty me u drejtu. Hajde ko, Dad. Po shka paska krizë tash? A të kujtohet herën e kalume ta përmenda atë farë Aliun, Hasmin? Po, më kujtohet. Edhe? Qeni, qen asht. Nuk i zihet besë. Erdh prapë. Kish hi në oborr tonë, na mrena tu nejt me familje, me granim. Edhe ka shku më ka kallë kashtën, me më prek edhe në bukë. Edhe ma kish lanë një farë selami. Po, shka ai pisi? Më tha, kjo është veç fillimi. Ka me t'i kallë me ka krejt edhe familjen. E po në fund ka me të lanë veç ty. Ngo Dad. Ato që i kërkojnë hakmarrje, kurrë nuk fitojnë. Edhe kurrë Nuk sjellin asnjëherë të mira. O bu, qysh po thu ti me ja lidh kryt kësaj pune? Se ky hasmi jonë që dy tre herë ka na hi n'konak. E s'o tu na lonë rahat as as gjumë me bo. Bab, unë nuk muj ma me duru. Edhe nuk kam çka të ves ma ty hiç. Mm. Po, si çel sabahu, kam me marrë pushkën, edhe drejt kam me shku te Alia, edhe kam me vra Hasmin. Unë e rahatoj ato, edhe s'kem ça presim drejtësi. Halil, mos u ngut këtu. Është fjala e babës e para edhe e fundit. O djemtë e mi, a nuk jeni tu e pa se ka ardhë një kohë shumë e keqe? Sot 10 sekonda na duhen për me e ba problemin, e shumë kohë na duhet për me i hik problemit. Qashtu është o bo, po shka të bojmë na? Qysh ja ka nis kjo Alia, menon që ka gjetë njerëz të butë, s'po bojmë zona. Po, bir, po, qashtu është, po... Dasha edhe me ju kallxu se kesh edhe dhe plaku i urtë i katunit. Edhe? Çka ka punë këtu plaku i katunit? Alel mos u ngut bre vlla ngoje babën ça po thot njëherë. Ato që dojnë hakmarrje, kurrë nuk fitojnë. Edhe kurrë nuk ju sjell të mira. O vllazni, ngone babën çka o tu thanë, se nashta edhe plaku i urtë e ka menu mirë këtë punë. Ah, Daut. Ah, Daut pisi. Të paska ardh dakiki sa të fundin e ki. Zëllumi që ma ke bo me hyqmet, me tana të zezët. Boll durova mo. Sa të fundit e ki. Ah. Ah, mër Daut, mër Daut pisi se. Shumë zullum je tu m'bo. Në me e që mu ke përzi veç. Ke më më joft kush jam unë. Ha mori grunin ta derdha. Po pak e ki. Po po që tashti. Tash kam ja koll këtë ishimin. Mja lënë me gjon pa ishim. E këtë për kam e koll. Ai mu më prek. A, Daut, Daut. Tja. Ej. Ku më jashtë i flokën tash. Me kollë që atje. Që aty të koma mirë, po ka me ikun. Po, po, po t'ja kolli. Po t'ja kolli. Go, no. Oh! O babë një farë zhurmë o tu ni jashtë. M'doket na ra hasmi apet në derë. Babë, nuk kem ça presim mo. Me na hi hasmi mrena. E na me nejtë mshel, vallajn as kanuni nuk e duron këto. Jo, ngone babën çka po ju thot. O vlla, kadale se hasmit nuk i zihet besë, mos del. Motër, ti rri mos u përzi. Durim! Durim, o djemtë e mi. Qysh ta ketë shkru Zoti, qashtu ja bajmë. Kur është nevoja, që të hinë dikush në konak, e të prek n'ner e në moral, e që besa kjo duhet me u mbrojt. E këtu, unë e dal i pari. E nuk i marr në qafë fmijt e mi. Rrini këtu. E të shembre, e të shembre. Ali! Fushka më gjatë rëzistik të. E të sheni ku ka ipë. Qyre të sheni, qyre. E të sheni, në mos. Shta është kanë qenë ti. Ali! Ali qeni! Në kofsh burrë, dil mejdan! Se ti krejt mujtë me kanë veç burrë, jo! O, Daut! Gjithmonë gurin e ki gjujt e dorën e ki mshef! O, Daut! Fol! O, hedh ma burrë se... O, hedh ma burrë se me sakat, bre. O, që besa, që tash ka me ardha që nalte, ka me ta nxi jetën e për një mesh sakat ka me të bo në tije. O, Daut, bëhes një më, bre. Ne ato fjollë. Qenë, bre. Qenë, bre, qeni. E, një herë më ke ardh në konak, ta kam falë, që besa herën e dytë, kam me të lonë që ti jetën kam me ta nxi. O, da. Zemre. O, da. O, ne e lafër për burrë. Po të hakmirë erdha. Po shka qesh a m'gjet. O m'gjet e zezë dita. Ka më dytë Që besa, edhe unë erdha me ta da kryt për gjysë, po ka shkru... O, burrë. Me të nimu. Dorë Zotit, o burrë. Nimo bre, për Zot Zotit. E, qenë, e qenë. Ka më dytë copë, e ka më o, da. Hajde! Ma kanë, ha, da, ka dole, ma si ko. Qenë, bre. Se e kam di se që kjo ditë ka me të ti, e. Au, da, ka dole. Au, po, burri keq që ka dhe ti. Kaval, kaval. Hajde, kam, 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 kam. Au. Kaval, kaval. Kqyre more dhe baba e ka ko për krohi tu i nimu me pru mrena ka ka të doshtë. Qa është ka bon more? Po do me na shti hasmin mrena a? Vallaj s'e di vlla une boll, boll të madhe kam durimin. Veç nuk e lejoj me na nënçmu neve qështu. Djemtë e mi, ju ndoshta e keni rand, po ma shumë se baba nuk e keni rand. Veç ai e din se çfarë barre ka mbi shpinën e tina. Shumë e lehtë është me bo probleme e me marrë hak. Po randë është me marrë hasmin me pru në shpi e mu marrë vesh me të mirë me ta. Po funin e kësaj pune me siguri e ka menu mirë baba juj që e ka pru hasmin në shpi. Eh, more zot. Po çka nuk po të sprovojka zoti. O, daut, bre. Jo, daut. Kaval, kaval, kaval. Haç, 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 haç. Zungu. Sua ka dale. O, daut. Gë. Zemrën e kum pas guri. M'u patën qorru sytë. Nuk e dita që po vje puna dhe qëtu. Po, hakmarrja koka e keqe. Hakmarrja pe vrajka njeri. Ali! Fol, daut. Hajde, të hyjmë mrena, hajë një kaçore bukë. A mundesh me u çu? Veç, veç, a pak sabër. Ngomë këto? Nuk është vonë kurrë me u kthy në rrugë drejt. Qetësia edhe durimi gjithmonë është zgjidhja dhe çelësi. E nuk është hakmarrja. E di daut, kum gabu shumë, edhe me të kum gabu. Oli! Falë të koftë. E ishalla je mush në men. E nuk ju shkon konak edhe katunarve tjerë me ju ba probleme. Po, jam ka menoj, shkojme deri te plaku i katunit. E, ta dredhim ka një duhan e ta pim ka një çaj. Shka po thu? Po, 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 që besa shkojmë. Veç pak sabër, ta marr vetin. E kemi shku e pim naj duhan e naj çaj. O vlla. Fol motër. Jo fol tash ti, ti e ki renin. Po ça kom me fol une? A pe sheh, me të pas ngu ty baba edhe Osmanin, sot hakmarrja ala kish vazhdue. E funit nuk ju dike qysh kish ardhun. E di, e di, po edhe une pak u ngutësha. Unë jam ma e vogël o vlla për me të mësu ty e. Po najherë durimin duhet me pas sa një oqean. A e ke pa baba? Jo kot shkojke te plaku i urtë. Qe besa baba kish pas drejt. Kurrë nuk ma kish marrë menja që hasmin kena me shti n'shpi. Qe sa vjet na u dasht me duru, e sa pak kohë ish dasht me bo problemin. O, plaku i urtë. Fol, Daut. Sot paske ardhë vetë i dyti. Ali, a unë s'ki me folë naj sen? Masi ky nuk po fol, atëherë po foli unë o plak i urtë. Më duket se i lumi Zot më çoi me ardhë drejt te ju. Se mos me pas marrë këshillat e tua, kush e di se qysh kishte përfundu kjo puna jonë. Shumë mirë më udhëzove. Hakmarrja është zjarm që nuk nalet. Gjithmonë duhet me ndjek udhën e durimit e mos me ndjek udhën e hasmit. Daut edhe Ali. Veç durimi edhe paqja mujtet m'i zgjidh problemet. Duhet m'i pas zemrat e pastra edhe mos me leju zemërimi me na udhëheq. Se fundit nuk i dihet se ku kishe përfundu ti E ku kish përfundu Dauti? E, more vlo, a të kujtohet para do kohe do fjalë që na i pat thonë baba. Po bre vëlla, po. Po edhe unë bre kanjëherë. Po ngutna e po flas. Pa menu shumë. Hakmarrja nuk sjell paqe asnjëherë. Po veç mençuria e babës edhe e plakut t'urtë na drejtun me hasmin. Puna hallall edhe e drejtë E ban njerin t'pasun. Punët me hile e me zullum. Kurrë hajrin nuk ja shifni. Ja, bo, qysh na thush ti, na qashtu e bojna. Ti e di që gjithmonë t'kena ngu na ty. Po najherë, babë, nuk bën bash punëve me drejtësi, më ju mësu. Në ditë sotit, mos lë drejtësi. Ka ardhë një farë kohe, Dashte, s'dashte, belanë n'shpi po ta binë. Ngo këto, djali i babës. Ju kshyrne udhën e drejtë. Se po nuk i hyne në hak dikujt. Kurkush kudreten nuk ta bjen belanë te dera. Po edhe me ndodhë kjo. E kudreten dikush të hyn hak, e të ban problem konak. Veç keni durim. Se herë do kur do. Drejtësia ka me ardhë në vend. Drejtësia ka me ardhë në vend.